që prej datës 3 prill Durrësit i oshtuar një qendër e re e artit, kulturës dhe trashëgimisë. Qendra për zhvillimin e muzeve, trashëgimisë dhe kulturës, e quajtur ndryshe Muze Club, hap i dyert për komunitetin e Durrësit, por jo vetëm. Ajo është një vend takimi për grupet e artistëve, qytetarët e apasionuar pas arteve, grupeve të ndryshme të shoqërisë, të cilët kërkojnë një vend ndryshe, një vend ku kryefjala është arti. Doriana Xheraj, ideatore e kësaj qendre, shprehet për Adrianet rreth Muze Club. Muze Club është krijuar me qëllimin për të përfshirë në këtë ambient, në këtë hapësirë kulturore dhe muzeale të gjithë komunitetet, veçanërisht komunitetin e Durrësit, komunitetin e artistëve, komunitetet të tjera të marginalizuar e kështu me radhë, për të dhënë mundësinë të gjithë individve të bëhen pjesë, të bashkohen me trashëgiminë dhe me kulturën. Hapësirat e muzeut që duke se të kthejnë pas në kohë, aq sa të ftojnë drejt të res, janë të mbushura me objekte të shumta që sipas kuratores janë një ekspozitë që pasurohet ditë pas dite. E gjitha hapësira ku ne ndodhemi është e përbër nga disa mjedise. Ky është mjedisi kryesor i Muze Club ku ne kemi krijuar vitrinën për komunitetin, e cila nga ana tjetër është krijuar me idenë për të qenë një ekspozitë e lëvizshme, duke e bërë kështu bash kuazimin e objekteve që do të vinë nga nismat të ndryshme që ne do të kemi bashkë me individët, bashkë me shoqërinë, në mënyrë të tillë për të krijuar një mjedis ku ne të diskutojmë, të debatojmë, të hedhim mendime të ndryshme mbi rëndësinë që kanë objektet që do të paraqiten në këtë vitrinë në vazhdimsi. Muzeu zhvillon aktivitete kulturore, edukative, të trashëgimisë materiale, muzeale dhe jo materiale. Sipas drejtimeve të ndryshme, pasi në të bashkohen botët, idet, pasionet, kultura, talentet, ai ndodhet pas Poliklinikës Qendrore Rruga Enver Zazani.